Dy zëvëndës ministrat Arber Vokre, Raduica Radomirovic, kanë ardhur me mision në komunën e Zubin Potokut. Këto ata informohen nga afër me punën që po bëhet. Prej disa javësh, disa departamente komunale kanë nisur funksionimin. Synimi është që brenda një kohë të shkurtër, i gjithë objekti të rifunksionalizohet. Prej kur ka marrë detyrën e kryetarit të Zubin Potokut, Izmir Zeciri ka qenë pak herë në objektin e komunës. Me zhjith atë, tashme janë të kubër përgatitjet që kjo objekt të kthehet vend pune shumë shpejt për Izmir Zeciri dhe pjesën tjetër të stafit të ti. Optimist për këtë është edhe zëvendës ministri Vokri. Dhe është vetëm çështje teknike, pra derisa të rregullohen disa orindi, një pjesë e zyreve, dyert e kështu me radhë, përndryshe ka vullnet dhe ka dhe nevoj që qytetarët e Zubin Potokut ta kanë qasjen tek kryetari komunës e tyre në zyren e ti ku e ka në godinën e objektit të komunës. Përgjatë vizitës në objektin komunal, Vokri e Radomirovic kontrolluan edhe disa dokumente të cila ndërlidhen me menazimin financiar që i është bërë ndër vite komunës. Fjallë është për fonde maramense cilat janë dhënë nga dy qeverit, si nga ajo Republikës e Kosovës, po ashtu edhe ajo e Serbisë, për të u realizuar projekte në shërbim të qytetarve, që ofshin infrastrukturor apo për zhvillim të ekonomisë lokale, dhe cilat ose nuk janë zbatuar fare, ose thjesht kanë përfunduar të një qark i vogël njerëzish, pa tjetër eksponent të listës serbe bashkëpunëtor të Milan Radojčićit. Kes për durimet, zëvendës ministri Radomirovic tregon se kapin shifra milionshe. Në komunën e Zubin Potokut, gjetëm shumë dokumentet e cilat tregojnë për keshpërdorimet që kanë ndodhur këtu, me paratë që kanë ardhur nga qeveria e Kosovës, mirë po edhe nga ajo e Serbisë. Keshpërdorimet janë milionçe. Vetëm në një rast janë dhënë 346.000 euro për të përmirësuar cilësinë e ujit në lumin Ibër. Një pjesë e komunës së Zubin Potokut vazhdon të funksionojë në zyrat për komunitete në Qabër. Aty ka zyren edhe kryetari Izmir Zeciri, i cili në një përgjigje përmes telefonit për Tukajzinin, ka thënë se në objektin qendror do të transferohet pasi të bëhen disa renovime.